Gjykata e posaçme nuk i ka dhënë liri Sali Berishës për të marrë pjesë në jetën parlamentare. Avokati Genc Gjokutaj pas marrjes së vendimit akuzoi për skenar që synojnë heqjen e mandatit të deputetit. Lexojeni pikën e fundit të dispozitës ku thot për mbarimin e mandatit. Zoti Berisha nuk është nuk mungon në kuvend pa arsye. Sepse ligji kërkon mos arsyen, pra mungesën e arsyes. Nëse do të quhet arsye çartja, dhe lajfitja e kësaj gjykate, e këtij spaku në lidhje me çështjen e zotit Berisha, atëherë do të shikojmë se ç'do të ndodhë. Pavarësisht shërzimit të gjitha kërkesave, avokati vijon të qëndroj argumentave se spak nuk ka prova ndaj ish kryeministrit. Nuk ka vepër penale, nuk ka akuz, nuk ka prova. Këto janë shtyllat që e mbajnë një proces në këmbë. Mbrojtësi ligjor konfirmoi faktin se përveç betejës ligjore në vendin ton, Berisha po zhvillon edhe një proces në Britani. Zoti Berisha ka bërë kërkimin në Angli dhe pritet një vendim nga gjykata angleze. Pak ditë më parë, kryeministri i është drejtuar gjykatës së lartë për një rekurs, ku kërkon ndryshimin e vendimit të 30 dhjetorit që e la atë në masën e arrestit në shtëpi.